Rruga prej 2 kilometrave e cila të shpihet për në fshatin Mirazh të komunës së Ferizajt, edhe pse e asfaltuar, sipas banorëve ka tejet vështërsi gjatë kalimit nëpër të. Idris Gjafa, banori i këtij fshati, tregon se kjo rrugë është shtruar në vitin 1989 dhe që prej atëherë asnjë investim nuk është bërë në këtë drejtim. Sipas tyre, kjo rrugë është tejet e dëmtuar. Ne kemi vështësitë e para pikë është dëmtimi i veturave. E dyta është rreziku i nxënësave, se këtu 400 nxënësa udhëtojnë dy herë, do të thonë me dy ndryme është. Edhe ne jemi kontribus të rregullit tatimin komunës që ja krym obligimet, deri sot nuk është marrë kur gjo. Edhe kemi ankesa. Na kena planifikuar edhe do ta bëjmë një protest para komunës, po një herë do të shkojmë njëra institucionale që është ma hjeshme, ma mirë i vjenë. Ok, kjo është rrëth 2 km rruga, po? Që kjo është rrëth 2 km e qëtu, tjetë e shkolla. Se edhe kjo shkolla marru me vetë kontribut të fshatit, që kjo shkolla re, me tuk, me ketë oblinën. Edhe këtë rrugë kena me vetë kontribut pe këtu ujtë e derin babush. Do më thonë rrëthat katunit e derin babush i ka ofër 12 km. Që onë kontributi edhe së dhe atë dit komuna nuk kanë gjendje të investën bile për hirtë në zonësave. Të njëjtin mendim ndan edhe banori tjetër, Nebi Thaçi, i cili akuzon kuvendin komunal në lidhje me papërgjegjësitë të komunës ndaj këtyre banorve, duke shtuar se banorët e fshatit kanë bërë dhe kanë investuar mjaft në aspektet të tjera, por për rrugën nuk ka mundësi të investojnë më asnjë cent. Këto, shka të punu për shteti sotit, nuk ishtë dit asë shkavi me bëbë këto. Kjo është kesh me thonë, po është e vërtet. Nuk mujna me i këpit vërtetës, se shikat është këto për shemëll. Po që shkojmë që shto për shemëll, o 2 kilometra. Mërzitet njëri të i këshirbira të mamërme që suni një mëra na javës. Këto, jemi, si me thonë, këto vje komuna më në po vetëm vaktin kur ka vëtime. Edhe atëherë kjo hen vëtim, vëtëni se këna mja ushtrullin, edhe kur të vje puna mas vëtimit, ma nuk e di kush a ka mira u shkon a s'ka. Gjdo sen që jo bon këto, gjdo kanalizim, uj sjelës, gjdo sen që jo bon, bon me investim të unën. Pa participim këtu, asë një sen nuk ka bon, heqë. Edhe shtyllat elektrike. Edhe shtyllat elektrike që unë shpinën ku e kam këtë falugin këto, 5 mjera këna pagu për shtyll elektrike që këna nëjsh. Për rrugë, në i nga konë gjithë të gashë me participu, po që tash nuk ka mundësi se nuk jem nga për puna. Katun i unë përveç kësoj nga ka dhe shumë probleme tjera. Cilat? Janë problemi i kanalizimit, ujësielci. Kanalizimi është deri atje dikon, është ku mundët është funksional. Ndërkaq, një pjesë e katunit nuk funksionan, kanalizimi. Ujësielci ka problem se është prishja e pumpës që u bo qëtashti, frekt, edhe nuk ka morë asë kërkush, asë një iniciativ për me regulluat po. Si që thonë banorët, në këtë fshat është probleme dhe rjeti kanalizimit. Si pas tyre, një pjesë e fshatit nuk është e kyqur fare në rjet. Që ke logje, ofër 40 shpijën, pe këtu ujtë të pështë, asë një nuk ka kyqen kanalizim. Problemi është projektust që që kanë bonën, foja është edhe i fshatit. Dhe na e përgjën në përgjësim, se na s'këna posë drejt me bo kërfar kontrole, a o deshme të bonën, me për cilë punën pa ka shumë. Edhe ata kanë bojt... Me duju që po kyshë një kanalizim? Po. Që ata kanë punën në njërë, aty një kaj kararën ma lirë, kontraktusit, du me thonën. Që ka mërë të nderin, edhe tash i gjysa e fshatit, të nështë, në honë që kjo unë qëtu, të ne kemi edhe në të lagjën anë ato pjesën më halën qeter. Edhe që kemi një 50 shpi që i smujnë më kuj, qeqë. E ku i derë një ujtët e zizën? Ujtët e zizën është bazenti, më thonë aja... Gropa. E kam raun me beton, është në funda që katonit. Në fshatin Mirazh të komunës e Ferizajt për shkak të kësaj gjendjeje, banorët thonë se rreth 50 familje janë evakuar nga fshati.
Këto ishin shqetësimet të cilat i shpalosën banorët e fshatit Mirazh të komunës së Ferizajt, ndërkaq që ne do të bashkëbisedojmë në lidhje me këtë me drejtorin e infrastrukturës në komunën e Ferizajt, zotrin Gafur Iloaci. Drejtor, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjes. Cili është komenti juaj, drejtor, me krejt u deklaratat të cilat u dhanë nga ana e banorëve se sipas tyre ky është fshatet i neglizhuar dhe s'kishit punu asgjë? Po, sa i përket çana më nërë pas luftës të faktikisht që nga vitit 2000 në këtë fshatë është investu mjaftë pikëspari, në bashkëpunim edhe me USAID-in, po edhe komuna normalisht edhe me participim të komunitetit, sa adion në vitin 2000 edhe 2003 janë bërë një dy trafa në këtë fshatë. Për regullimin e ndryqimit publik atëherë në bashkëpunim, thash që edhe me donacion të USAID-it, po edhe me vetë mjetet e komunës. Në vitin 2004, faktikisht, me qenë se në vitin 89, këta banorë që deklaruan se ka qenë asfaltume dherin Babush, ka qenë vetën pjesë e unazës ka ka pasë shpia, duke fillu nga lagja Hasanve dherit e lagja e Luajve, dhe pjesët tjetër që lidhë me Babush, edhe një pjesë nga lagja Hasanve, edhe një pjesë prej Babushit nga në derit e lagja e Luajve, është kry me mjetë bugjetit të komunës. Në vitin 2005-2006 është në dërfshotat e para që është bërë me rjetëtoj Shilësit, është e vërtit që ka qenë bashkë financim me komunitetin. Sekon. A, në Sekon. Sekon, komunitetit dhe komuna. Qeveria Zvicrane, faktikisht me implementim të CDI-së, ka ndo mjetë dhe është bërë ndër fshotat e pora ka qenë Mirashi, Varushi, Muhovqi, Suftaj dhe Pajot, cilat janë bërë me rjetë të ushqilësit në komunën e Ferizajt në vitin 2006-2007. Dhe pëse në këta aspekt dhe mërë të vankun se tash po dalin të ketë probleme, por ndoshtë ato janë prishje teknike, a? Probleme janë prishje teknike, si ku që e ceke edhe ceke në vetë banorë, se është prish pumpa, mirë po kësë sistem i ushqilësit është në menedgjim të kompanisë publike për ujra bifurkacionit me Rizaj. Dhe me siguri, unë jam i bindur që ata kanë intervenu në këtë drejtim njërë, po kur prishen pumpat janë edhe disa procedurat deri të bëhat furnizimi ty nëse tash mbarësisht, mirë po është një problem që faktikisht mirët kompania për menagjimin e ujrave në komunën e Ferizajt. Po qështja e kanalizimit të përmendë dhe qështja kanalizimit është bërë kanalizimi faktikisht, është investu në kanalizim, mirë po kanë mirë disa pjesë, disa logje, duke përfshirë logjën e Raqëve, disa pjesë mbrana logjëve për shkak të terenit, ne këto ditë veçë kemi bojnë qizimin e terenit, për me po ato logje ku e në asilë, sepse në këtë vetë veç kemi posë në ndalën një pjesë të mjetëve, diku një 50.000 euro për kryurin e këtyne, mirë po është me tyra vetanoke dhe tyrat vetanoke komuna i inkasan muj për muj dhe i alokan muj për muj. Kështu që në këto dhe besoj që edhe këtë projekt do të kryurit. Si vjetë? Nëse ne do të fillojmë procedurat si vjetë, ashtë është kohë pak edhe asetë, por faktikisht do të fillojmë me sigurin e pranë verbesh dhe qëtë i përfondohme edhe kanalizim edhe për ato pjesë cilat nuk janë të kyshët. Nuk kemi pasë në do një problem në kanalizim në atë pjesën e cila është përfondu se ka pasë në do një, si ku që kemë në disa rastet tjera, në Mirash nuk kemi pasë. Këtë vekë, faktikisht, këtë fshatë, Mirashin e kemi lidhë për mes një rrugës, për mes fshatit Ravic, Suftaj, Pajot dhe Talënës Magjerve, lidhën direkt me qendrën në qytetit, është një rrugë dikon 3 km që është përfundu dhe që në mesin e përfituzve janë pikrisht përfituz të drejt për drejt edhe banorët e këti fshatit. Saj përket kësaj pjesës se cëla faktikisht është shtru në vitin 89, që thonë, ne kemi para po mjetë me bëgjet vitit tashëm, por edhe kemi bërë kërkes në Ministrinë e Infrastrukturës që këtë rrugë faktikisht ta lidhe me fshatin Cernil. Nil për mes dy rrugëve që janë në fshatin Cernil dhe normalisht janë dy fshatë rafqin që mund të lidhen këto dhe ne kemi bërë edhe kërkesë në Ministri, por edhe nëse jo atëre do të pojmë edhe me bugjetin tonë. Qa dhe thotë që
nuk është e vërtetë se komuna e Ferizojt e ka harru këtë fshatë dhe e ka neglizhu sa i përket investimeve? Kjo është e vërtetë. Ne nuk e kemi harru asë këto dy vite, që jemi në qeveri që asë në vitet e më pashme, po edhe nuk është alëshkallu. Faktikisht rolë në jërë që ka pështu që bashkë nuk kanë pasur. Investime? Nuk kanë pasur investime, qofë në shkollën, qofë të asetë. Në vitin 2009-2010, këta kanë qenë edhe përfitues për mes një projektit me Karitasin e Luxemburgut, ku janë bërë edhe, janë da mjetë, janë da përbëjqësi, është bërë regullimi i shkollës, dhe një zgjerimi dhe një klasët shkollës, janë trajnu njerëzit për investime dhe ka pasë përfitues individual në asetë qërë, tregon që faktikisht kjo fshat nuk është anashkalu. Nuk është anashkalu. E rëndësishme që në sajt e kësaj bisedi arritëm të kuptojmë se për këtë vetë ndoshta do të regulohet qështje kanalizimet ajo pjesë e mbetur dhe për vitin tjetër rrugat ju asfaltohet. Po, është kërët. Edhe, po shpresoj se së shpejtë të da kemi edhe një kronik nga investimet tjera të cilat jam bërë në komunën në të Ferizajt në sajtë atyre kronikave që ne kemi transmitu ko më parë në këtë studio. Kështu që, drejtor, ne të falenderojmë që ishe me neve në studio dhe në adhes qarime në lidhje me kret ato gjendjen aktuale të cilene kanë banurët e fshatit Mirash të kësaj komune. Të falimderit shumë për prezencën tuaj edhe punë në barë. Falimderit e frio.